Gjykata themelore në Prishtinë ka konfirmuar se kryeministri I Republikës së Shqipërisë Edi Rama ka paditë kryeministrin e Republikës së Kosovës Ramush Haradinajin. Këtë fakt e ka pohuar zyrtarja për informime e kësaj gjykate, Mirlinda Gashi. Deri këtu nuk ka keq informim as shpifje ndaj Edi Ramës. Nuk shpifim gjithashtu, nëse themi se thelbi I akuzës së zotit Rama kundër zotit Haradinaj është ajo që kryeministri I Kosovës sipas ka marrë erëzin kryeministrit të Shqipërisë. Pse ky I fundit? E pas ka akuzuar homologun e tij në Tiranë për përpjekjet e tij Në bashkëpunim me Aleksandër Vučić për ndryshimin e kufijve të Kosovës. Me këtë padi kundër Ramush Haradinaj, të shefi I ekzekutivit të Shqipërisë, dëshiron në fakt një certifikat vargjerie patriotike me vendim gjykatës të Prishtinës. Po a është Edi Rama vërtet I virgjër në përpjekjet e tij për ta zhbërë Kosovën për llogaritë të Serbisë? Jo, përkundrazi. Ai është me barr, madje barra e tij rëndon në qafë Kosovës dhe gjithë shqiptarëve kudo që ata ndodhen. Partneri I tij është presidenti I Serbisë Aleksandër Vučić. Po të shohim thjesht reagimin e djeshëm të media serbe për këtë padi dhe do të kuptojmë se Edi Rama, kopilin e kufijve, atë të Jugosllavisë së Re para kufijve dhe kopilin e tashëm të mini Schengenit e ka sjell nga Beogradi në Prishtinë. Padia është shërbimi I radhës që ai I bën Serbisë. Nuk ka ndodhur deri më sot në marrëdhëniet midis dy shteteve kudo në botë që shefët e shtetit ose të qeverive të hapin padi kundër njëri tjetrit. Për herë të parë si në çdo gjë të mbrapsht, skandalet I promovon Edi Rama. Nëse Rama është I virgjër, pse nuk hodhi në gjyqi ministrin suedez të punëve të jashtme, Carl Bildt, kur ky e akuzoi se I ka folur për ndarjen e Kosovës? Pse nuk bëri padi kundër shefes së Komitetit Serb të Drejtave të Njeriut, Sonja Biserko, kur ajo në mënyrë të përsëritur tha se Rama është marrë vesh me Aleksandër Vučić në 2016 në Nish për shkëmbimin e territoreve. Pse mbështeti deri në fund dhe mbrojti me zell Hashim Thaçin, kur ky ekran në ekran thoshte se ideja e korrigjimit të kufijve ishte e tij dhe do të punonte me zell për këtë? Pse nuk I tha kurrë Aleksandër Vučić jo, kur ai fliste dhe insinonte për ndarjen e Kosovës? Pse sulmoi kryeministrin e Kosovës në nëntorin e vitit 2018 në Pej, duke fyer dhe marrë në mbrojtje Hashim Thaçin pikërisht për kontributin e tij për ndryshimin e kufijve? Pse e mban Baton Haxhi në këtë agitator të flakt për ndarjen e Kosovës si këshilltar të tij? Pse ngriti në detyrën e shefit të diplomacisë shqiptare, njeriu që mbështeste ndarjen e Kosovës? Pse bëri presion për heqjen e taksës, e cila u bë barrier për shkatërrimin e projektit serbo-thaço-ramis të ndarjes së territorit të Kosovës? Pset nuk kanë fund, së paku derisa të hapen arkivat dhe ne shqiptarët të shohim me syt tan pazaret e Edi Ramës, së bashku me Aleksandër Vučić dhe Alex Soros. Megjithatë, akt padia Ramës kundër Haradinajt, vetëm se e ka rënduar pozitën dhe raportin e kryeministrit të Shqipërisë me Kosovën dhe qytetarët e saj. Me këtë akt padi Edi Rama I ka dhënë fund marrëdhënies së tij me institucionet e Kosovës. Kur ai nuk do të jetë më I besueshëm në Kosovë, as për Hashim Thaçin dhe Baton Haxhiun. Askush nuk do ta nderojë e respektojë. Edhe bashkëpunëtorët e Ramës do të kenë frikë të takojnë atë në publik. Rama e ka izoluar vetveten. Ndaj opozita në Shqipëri dhe gjithë shqiptarët duhet ja shtrëngojnë lakun e izolimit dhe të ignorimit. Vetëm ignorimi dhe izolimi e bëjnë atë të shkojnë në psikiatri. Sa kohë t'i japim vëmendje dhe duke qortuar dhe kritikuar madje edhe duke ashar, Edi Rama ndjehet mirë, ndjehet komod, ndjehet faktor. I pëlqen prania në media në publik, ndaj duhet injoruar, duhet izoluar. Figura dhe zëri I tij duhet të mbeten thjesht te ERTV. Pavarësisht padisë që Edi Rama ka depozituar në Prishtinë kundër Ramush Haradinajt, ky akt ka gjithashtu efekte pozitive. Kryesore është se shqiptarët në Kosovë kudo në Ballkan e në botë shohin se në drejtimin e shtetit ka një person të papërgjegjshëm deri në limitet e fundit të papërgjegjshmërisë së tij. Se ekzekutivin shqiptar e drejton një armik I kombit shqiptar dhe bashkëpunëtori atyre që e kanë dhunuar, përdhunuar e masakruar shqiptarët në Kosovë. Se nga një delikuenci Edi Rama I cili ka bërë padi kundër babait të tij, nuk mund të presësh tjetër, veç këtij akti të turpshëm të tij kundër kryeministrit të Kosovës. Përfundimisht, Edi Rama shpalli veten delën e zezë të shqiptarëve. Edi Ramës nuk ja kthen erëzin asnjë gjykatë në botë, jo më ndonjë gjykatë në territorin e Kosovës. Ai I ka marrë erëzin vetes së tij shumë dekada më parë. Ai jeton pa erëz.